Ministri i Brendshëm Samir Tahiri i Dalai Minemir këtë të mërkur për afro 11.000 punonjës policie të nivelit bazë në policinë e shtetit. Nga janari i vitit ardhshëm, pagat e tyre do të pësojnë një rritje me 17%. Sot është dita për një lajm të mirë. Po, pagat e mbi 11.000 punonjësve të policisë në të gjithë Shqipërinë do të rriten përsëri që nga janari i vitit 2017. Sepse kryeministri dhe qeveria ka vendosur që pagat e punonjësve të policisë nivelit bazë të rriten me rreth 17% ose në vlerë absolute një rritje prej 10.070 lekë të reja. Për t'ju marrë një shembull, paga e inspektorit në vitin 2017 bëhet 690.000 lekë. Pra krahasuar me vitin 2013, rritja është 45%. Duke folur për transformimin e policisë së shtetit në 3 vitet e fundit, kryeministri Edi Rama premtoi se rritja e pagave do të vazhdojë edhe me strukturën drejtuese. E për ta bërë më të kuptueshëm ndryshimin financiar, shefi i qeverisë e bëri krahasimin me pagën e ministrit të brendshëm. Kryeinspektori të ketë një rritje për të definuar, por mbi 10%. Nën komisari të ketë një rritje për të definuar, po me ambicien për shkuar deri në 10%. Komisari të ketë një rritje përsëri për të definuar, po pak më pak për të ardhur tek drejtorët, cilët në mos do të marrin sa ministri, do t'i afrohen shumë ministri. Se ministri ka bërë punë të mirë, po nuk do e arrisim rrugën. Kryeministri deklaroi se policia e shtetit është sot institucioni më i besuar i shqiptarëve, pal edhe investimeve në infrastrukturë e teknologji. Pavarësisht akuzave të ashpra që artikulohen thuajse çdo ditë nga opozita, Rama shpreh se uniformat blu janë në luftë frontale me krimin. Nëse sot ne kemi ngritur kokën dhe kemi shpallur krimit një luftë frontale që është larg sionis e fituar në 5 vite të ardhme, kjo polici do të renditet ndër policit më shëmbullore të Bashkimit Evropian. Për 1001 arsye, ata zotrin që janë ulur aty sot, drejtues të vjetë e policia, të cilët për herë të parë në karrierën e tyre, ndjehen zot në detyrë, të cilët për herë të parë në karrierën e tyre, nuk përdhunohen në telefon as nga ministra, as nga deputet, as nga drejtor, as nga kriminal. Shefi i qeverisë pranoi se në radhët e policisë ka ende punonjës që shpërdorojnë detyrën dhe se në 3 vjet janë larguar 11% e efektivëve.